E Kosovë dashur, sa me mall na ke bërë këto 10 vjet. Nëse do ta përkthenim në lot, nëse do ta përkthenim lotat që kanë ndodhur në Shqipëri, nuk mund t'ja u përshkruaj dot në ato ditë apo në ato ditë të begat kur Kosova me hakun prej vitesh e prej vitesh që kishte u shpallë pavarësia. Kur ka qenë çasti që me një lloj finese u shpallë që bacu u kry, lotët e shqiptarëve mos kanë pushu. Sepse i madhi Allah do t'ja pagunte gjakun jasharve, bajazidhe e merat, se ke Allahu nuk huma si vepër që bëhet për kombin. I madhi Allah vetë ka urdhru që njeriu të nderoj, të çojë përpara, të progresojë dhe derdhi dhe gjaku është nevoja për popullin dhe për kombin e tij. S'mund t'ia humbë i madhi Allah. Dhe jo pa qëllim e solli tha, bacu kry, çfarë u kry? U kry ajo që u derdh gjak, pra që me ardh, që ne sot me qenë krenan xhami dhe me fol ball për ball me njëri tjetrin dhe mos me pas as i belas i sikret. Sot flasim se si do shkojmë përpara dhe nuk flasim si tjerët na lan mbrapa. Ka ndryshim shumë madhë të flasër se si kemi mundësi të shkojmë për para dhe se si deri dje me gjitha mënyra dhe persekutime tjere në lanë brapa. Ne jemi nda për i kohësh, për i vitësh e dekadash me kufi, kur pashrat madhin Allah, nësë jemi nda me zemër, me shpirë dhe me dashuri. Biles për ju them, dhe Allah është dëshmitari më i madhë që ndarja në ka afru më shumë. Ndarja nga ka bëta du njëri tjetërin më shumë se brengët dhe sprovat e të kaluarës nga e kanë bëzë gjemrën të butë dhe dashur shqiptarit për shqiptarit. I vla dhe motër të bega të ofti madhi zotë sot më krenarë se sa kur që shqiptarve i është dhe në shansi që të shkojnë për para dhe mos të mbajnë më kokën brava. Edhe kur e kanë pas kokën brava e kanë pas me dignitet, edhe kur kanë qenë ditë vështirë ka din të taruajnë shqiptarin. Kur së shvën pikpytje në jërë gjua, kur së shvën pikpytje në jërë tradita, kur së shvën në jërë pikpytje feja e mannush me islame, këto kanë betur më të forta se sa kur me gjithëse me sakrifizat mëlaja, dhe Allahu mannushën prinderve dhe sërgjyshërve tonë gjennetja paguf shpirtin e tyre për sakrifizat e mëlaja që e bën për të arrujtë shqiptarit. Feja islame, i madhi Allah në mësoj neve me dhonë kontribute për kombin, dhe me e quat e gjithmon drejt lartësimit madh, drejt bekimit madh dhe drejt progresit madh, që fjala shqiptarit vi me pesh, fjala shqiptarit vi me ndert madh. E islami është feja e të madhit, Zot që fillon paqe dhe mbaron paqe, fillon mshirë dhe mbaron mshirë, fillon humanizëm dhe mbaron humanizëm, fillon gjë e begat dhe mbyllet gjë e begat. Pjesmarja e madhe këtu sot është dëshmia më e qartë që ne jemi për islamin e traditës. Ajo që na duhet është dituria. Një popull nuk e qëmë për para urejtja. Një popull e qëmë për para dituria. Lexo në emrin e Zotit tënë që kryoj çdo gjë. Pra, filloj dhe mbyllet dhe do shkojmë ke i madhi Zot dhe sundusi madhë supremi gjithësis në do ndishëm. Nuk do shkojmë në jërë shqiptaria për para vetë se kur qëtojmë diturin. Kush i fut elementet ekstreme dhe të pakuptueshme, njerëzit që s'din, njerëzit e ngushtë, njerëzit që s'kuptojnë. Kush e shpjegon Islamin si sistem jetese të mrekullueshëm që njerëzit jetojnë sa më të lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër? Njerëzit e dishin. Ne kemi shumë amanete dhe inshallah unë s'dua që të gjitha ato ti ngarkoj sot në një xhuma. Por amaneti jon është i madh që ta çojmë përpara kombet tona. Trojet tona ta qojmë për para shqiptarin tonë. Kur dëgjësh për shqiptarin, ku dëgjë o, morali jote, etika jote, sjellja jote, do të shikosh në sy dhe do të dushate. E rëndësishme është ti dëgjësh shqiptar, po dëgjove shqiptar, atëhera i është i dashur jote. Është njeriu jote, është gjaku jote, është komësia jote. Fola sot vetëm për shqiptarin, se kur shqiptaria të duhet më shumë, kur shqiptarët kanë emocion më shumë për njëri tjetrin, kanë elhamdulillah po edhe më shumë do kemi. Tjenë më afër njëri tjetrit në ditën e halleve, tjenë më afër me njëri tjetrit në ditën e gëzimeve. Kur shqiptari mos të ketë smirë shqiptarit, kur shqiptari mos të ketë mos ta njohë zilin ndaj shqiptarit vet. Shqiptari kur si lejohet ketë urrejtje për vllajin e vet.
Shqiptari është ai I cili është gjithmonë afër vllajt vet. Çfarë ndodh? Kjo shqiptari e përkryme do t'i japi mirësi mbar botës pastaj.